Me që Top News Mirdita, unë jam Gjoj Malësia dhe kjo është programi Breaking, do t'jemi edhe sot për rreth 3 orë live me zhvillimet më kryesore. Do t'a fillojmë me një lajm që ka të bëj me situatën në lidhjen e mesme. Në fakt ka patur tensione mes Izraelit dhe Iranit, ku i fundit që unë përmenda ka patur edhe lëshimin e 181 raketave në drejtim të Izraelit, një pjesë e cilave kanë goditur edhe teritorin izraelit, por një pjesë e madhe dominuese është interceptuar edhe nga sistemet antiraketore. Për të diskutuar mbi këtë çështje, unë kam në lidhjet drejt për drejt kolegun gazetar nga Izraeli, Larry Luxner. Larry, thank you for being with us. It's a nice opportunity to discuss the war events. Leri, faleminderit që jemi ne, është një mundësi mirë për diskutuar edhe zhvillimet nga lufta. Leri, I'm going to do also the translation, so I need you to understand me in this regard. Larry, what's going on? Well, I'm currently not in Israel. I'm in Zurich. I have been traveling for the last 6 days, but of course closely following the events back home. As everybody knows, Iran attacked Israel. 181 missiles were fired, ballistic missiles were fired upon the Jewish state without provocation. Okej, Leri thot që ka qenë një sulm I paprovokuar nga ana e Izraelit dhe përjedhoi Irani ka goditur me 181 raketa balistike ku besohet se një pjesë e tyre ka goditur edhe teritorin. Larry, what's the impact of these strikes? We know that Israel has a powerful anti-rocket system, and in this regard, are there injured or killed people in Israel? Larry, ne dim që Izraeli ka një sistem të fortë antiraketor, por cili është impakti nga këto goditje nga Irani? Well, ironically, as had happened last time in April, the only death that we know of was a Palestinian Arab who was killed by a shrapnel from a missile in Jericho. Okej, Leri thot që ironikisht e vetë një vdekje e regjistruar është e një, po themi, personi palestinezo-arab, siç e përshkruan ai, që ka ndruar jetë sipas këtyre goditjeve. Larry. But obviously, it's created a lot of panic in Israel. The entire population was forced into bomb shelters and safe zones, and it, of course, has disrupted basically all daily life. And this comes one day before the Jewish New Year, Rosh Hashanah, which starts tonight. Okej, Larry thot që gjithsesi, pavarësisht se nuk ka pasoja ose viktima në njerëz, goditjet me raketa kanë shkaktuar një destabilitet të theksuar dhe gjithashtu këto sulme, thot Larry, vinë në vigjiljen e vitit të ri hebre, apo jo. Larry, are there opportunities for a peace process or are we way beyond that? Larry, ka ndonjë mundësi për procese paqe apo e kemi tejkaluar goxha këtë fazë? I think we're beyond that, and honestly, this talk about de-escalation is frankly ridiculous. The Secretary General of the United Nations, Antonio Guterres, issued this bland statement calling on all sides to de-escalate, but he did not mention by name the Iranian attack on Israel. This generated outrage in Israel. Our former Prime Minister Naftali Bennett went online to say that he should resign from the UN as a result. Ndërkohë, Larry thot që pavarësisht se çfarë po ndodh, jemi përtej mundësive për të arritur një marrëveshje paqe. Larry dënon gjithashtu edhe reagimin e sekretarit përgjithshëm të Organizatës Kombeve të Bashkuar, Antonio Gutierrez, që sipas tij ka bërë thirrje që palët të ulin tonet, por pa përmendur specifikisht edhe Iranin. Anyway, Larry, Israel issued an ongoing operation in South Lebanon. Is this a breach of international law? Gjithsesi, Larry, edhe Izraeli ka patur zhvillime pasi ka, po themi, mësyrë përmes një operacioni ushtarak në jug të Libanit. A është kjo një thyrje e ligjit ndërkombëtar?
No. In fact, the breach of international law is the fact that Hezbollah did not pull back from the border in violation of United Nations Resolution 1701, which calls for all forces to withdraw to the Litani River. Hezbollah did not do that, and for the past year, Israel has suffered almost daily attacks from the northern border because Hezbollah is acting supposedly in solidarity with Gaza. But Israel did absolutely nothing to provoke the Lebanese this time. In fact, as Israel has pointed out over and over again, Israel is not at war with the people of Lebanon, only with the terrorist group known as Hezbollah. Leri thot, për kundërzi ka qenë Hezbollah ai që ka dhunuar marrëveshjet ndërkombëtare duke përfshirë edhe një rezolut të Kombeve të Bashkuara që i kërkon palëve të largohen nga pjesa kufitare dhe kësaj thot ai ka qenë e detyrueshme ndërhyrja e Izraelit për të vënë drejtësinë në vend. Larry, it seems like Israel is now facing three different fronts of war, if we may call it so, Gaza, South Lebanon, and also Iran. Will this be difficult to manage, Larry? I don't believe it's... I'm sorry, go ahead. No, to translate for the Albanian audience. Larry, duket se Izraeli tashmë përballet në tre fronte, fillimisht në Gaza, në pjesën e Libanit jugor, por gjithashtu edhe me sulmet nga Irani. Do të jetë kjo e vështirë për të menaxhuar? Actually, it's not three fronts. It's more like six fronts. Lebanon, Gaza, the West Bank, Iran, Iraq, and Syria. Last night, as Israel was preparing for this Iranian attack, there was a terrorist attack in Jaffa in South Tel Aviv, and 6 people died, 14 were injured. This was the worst terrorist attack since October 7th, and it was apparently carried out by extremists from the West Bank, from Hebron. Leri thot, në fakt nuk janë tre fronte, por janë 6, duke përfshirë 3 që përmenda unë, gjithashtu Sirinë, Irakun, por gjithashtu edhe pjesë të tjera të cilat sipas Lerit në ditët e fundit kanë prodhuar edhe viktima. Larry, we heard about shootings in the cities of Israel. What's the impact of these terrorist attacks? Larry, dëgjuam edhe për të shtëna në disa nga qytetet e Izraelit, cilat janë pasojat nga këto goditje. Well, it's as I just told you, this massive terrorist attack was carried out last night, and it puts Israeli citizens in a difficult quandary because at one time they're told not to go outside, and at the other time they're told that normal life should resume as soon as possible. But how can you have a normal life when you're being attacked, when ballistic missiles are being sent over the skies of Tel Aviv, and when terrorists are acting supposedly with impunity against civilians? I do want to add one thing. You asked about the chances for peace. There can be no peace. Let me translate this part because it will become too much. Leri thot që ka patur goditje terroriste të shtëna me armë në disa qytete dhe kjo sjell një pasojë shumë, po themi, shqetësuese për qytetarët e Izraelit, pasi në një moment u kërkohet që të futen në, po themi, stre ose në banesat e tyre dhe nga momenti tjetër i thonë që do të ketë një rinisje të jetës normale sa më shpejt jetë e mundë, megjithatë të gjithë mund ta marrin me mend në rast se do të ketë vazhdimisht sirena që njoftojnë bombardime nga Irani. Yes, Larry. Yeah, Israelis often disagree about politics, and Netanyahu is not very well liked. But I must say at the moment that every Israeli believes there can be no peace as long as Iran possesses nuclear weapons. Okay, Larry thot që edhe vetë izraelitët kanë mendime të ndryshme për procesin e paqes, madje dhe kryeministri Netanyahu nuk është, po themi, politikani më popullor i mundshëm, ka kundërshti edhe për të, por sipas Lerit nuk mund të ketë, po themi, proces paqe ose stabilitet në rast se Irani do të disponoj armë bërthamore. Larry, but Israel also has nuclear weapons. Israel has never threatened another country with nuclear annihilation. Iran over and over has threatened to wipe Israel off the face of the earth. So yes, Israel may possess nuclear weapons, but it's a deterrent, and Israel has never actually
fired ballistic missiles on another country. We were attacked last night, and if you ask what the response will be, right now, most likely the response will be a massive attack on Iranian infrastructure, primarily oil refineries and nuclear sites, before Iran is able to achieve nuclear capability. Leri thot që është, unë në fakt e pyeta Lerin sepse u ankua në një farforme për praninë e armëve, po themi, të prodhimit, të shkatrimit në masë në ndjesë dhe përpjekjeve të Iranit për disponuar një armë bërthamore, dhe e pyeta për shkak se edhe Izraeli disponon armë bërthamore, dhe përgjigjja e Lerit është që po, është e vërtet, edhe Izraeli ka armë bërthamore, por nuk ka kërcënuar njeri se do ta bombardoj apo do ta godas. Anyway, Larry, Israel has also attacked in different parts of the world. We can mention the killing of Hezbollah leader. Was that a provocative action? Larry, gjithsesi dhe Izraeli ka patur veprime në pjesë ndryshme të botës, siç ishte edhe vrasja e liderit të Hezbollahut. A ishte ky një veprim provokativ? Please remember that that the leader of Hezbollah, Nasrallah, and Hezbollah itself threatened not only Israel. Hezbollah was responsible for the deaths of 238 United States Marines back in 1983 when the Marine barracks in Beirut was bombed detonated by a truck bomb. That was Hezbollah. That was 41 years ago. The taking out of Nasrallah, I don't have any problem with it. I think Israel should have been carrying out these targeted assassinations for years. Maybe we could have avoided the problems that we have today. Okay, Leri thot që, më lejo të kujtoj, thot që Hezbollahu nuk është një kërcënim vetëm për Izraelin, por kujton një incident të vitit 1981, kur mbi 230 marinës amerikanë u vranë si pasojë e një sulmi me bombë, dhe për sa më takon mua, thot Leri, do të ishte mirë që Izraeli t'i kishte nisur edhe më përpara këto sulme ndaj individëve që kanë prodhuar vazhdimisht destabilitet. Leri, from the other side, we saw, okay, do të presim vetëm pak, nuk e di nëse e kam në format përshtatshëm Lerin për të komunikuar ende. Okay, presim vetëm pak qaste. Okay, Larry, if you could rotate the camera, because we would prefer a horizontal type of communication in order. Okay, mirë, do të presim vetëm pak, sapo të zgjidhim këtë problem teknik, po diskutojmë pikërisht se i takon edhe mundësisë që të ketë një ullje të tensione. Okay, there I think we can proceed from here. And I was mentioning a statement by Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu, who called the Iran strikes a grave mistake for which Iran will pay for. What will we expect from Israel in the near future? Ndërkohë, po e pyes Lerin për një deklaratë të kryeministrit të Izraelit Benjamin Netanyahu, i cili tha se goditjet me raketa nga Irani ishin një gabim që do të ketë pasoja vrastare. Çfarë do të presim nga Izraeli në të ardhmen e afërt? I think a direct strike on Iranian infrastructure is very likely. Most likely oil refineries, power plants, possibly water desalination plants. The idea is to strike at the Iranian state and cause pain to the regime. Obviously, this cannot go unanswered because it will happen again and again. There is also a chance, only this could only happen with U.S. support, to basically take out Iran's nuclear facilities. We understand that Iran is very close to developing nuclear weapons, and Iran cannot be allowed to do that. Okay, Leri thot me pak fjalë që gjëja më e mundshme do të jetë një sulm mbi infrastrukturë, po themi që ka të bëjë me prodhimin e armëve bërthamore, të rafinerive të naftës, që janë një
nga, po themi, motorët e lëvizjes për të furnizuar, po themi, mjetet e luftës, por gjithashtu edhe për të parë mundësin e, po themi, neutralizimit të faktorëve të ndryshëm ushtarak. Larry, we will connect with an Albanian colleague who's in Jaffa. Mirë, miq, do t'lidhemi me kolegun Artur Bibe, që ndodhet në Izrael. Artur, falenderit që gjithë kohën edhe në kushte të pazakonta. Çfarë po ndodh në Izrael? Kam përshtypjen je në qytetin e Jafës nga komunikimi ynë i fundit apo jo? Po, Gjoj, jam në zonën e Gjafës, aty pikërisht kur një natë më parë, 2 terroristë armatosur me armë automatike, me thik dhe me pistolet, qëlluan dhe ekzekutuan 7 persona, ndërsa një 8 ka vdekur në spital. Një ngjarje tragjike, një sulm terrorist nga personave që nuk kishin asnjë lidhje me luftën, nuk kishin asnjë lidhje ndoshta me politikën, mes tyre ka qenë një shtetas grek, të gjithë të tjerë pastaj janë shtetas izraelit. Ishte një student 22 vjeçar viktima nga Greqia, na njoftoi Ministria e Jashtme greke që trupi i tij do të dërgohet në atë gjatorëve në vazhdim. Ndërkohë, Artur, cila është situata në terren? Flitet vazhdimisht për sirena alarmi apo ka kaluar, po themi, faza e nxehtë e përplasjes që ndodhin brenda? Sirenat vazhdojnë bien, po kryesisht jo në zonën Tel Avivit, janë në zonën e veriut të Izraelit dhe në zonën e jugut të Libanit. Është një rryp toke në zonën e Metulës, në të cilën aty ka përballje në zonën e Baramit, janë zona të cilat janë shumë të nxehta, të cilat luftojnë trup më trup me gjasa midis ushtrisë izraelite dhe forcave të Hezbollahut. Është një terren shumë i vështirë malor, në të cilët Hezbollah janë futur brenda bunkerëve dhe brenda strehimeve të bërë enkas për të pritur këtë ditë, ndërsa ushtria izraelite po sulmon për t'i çmontuar për t'i shërnjosur sipas tyre nga zonat e kufirit. Me thënë të vërtetën, ka qenë shumë vështirë zona e Metulës, ku ushtria izraelite pranoi se ka patur dhe viktimat e para. 4 ushtarë izraelit u ekzekutuan gjatë një kurthi që ishin gjatë një gracke që ishin futur prej forcave të Hezbollahut. Trupat e tyre u tërhoqën me helikopter nga ushtria gjatorëve të natës mbrëm, ndërkohë që në terren, për sa i përket Metulës, kanë ecur vetëm 350 metra. Është ndoshta vendi më i vështirë ku mund të operojë në këtë moment ushtria izraelite. Në gjithë territorin tjetër, ushtria izraelite ka një kontroll të plotë të territorit nga 3 kilometra në 5 kilometra. Nuk ka asnjë rezistencë. Me përjashtim të Metulës, ku thash edhe më parë, pritej sulmi dhe aty Hezbollahu është shumë i fuqishëm, shumë i organizuar, mbi të gjitha luftohet banes më banes dhe kanë edhe një infrastrukturë shumë të mirë mbrojtëse për sa i përket sulmeve nga jashtë. Kështu që gjatorëve në vazhdim pritet, me thënë të vërtetën, që të rrethojë zona e Metulës dhe aty të hidhen gjithë fuqitë e Izraelit, pikërisht sepse Metula është porta hyrëse për në zonën e jugut të Izraelit. Ndërkohë, Artur, cilat janë deklaratat politike ato që kanë rëndësi? Benjamin Netanyahu tha që goditjet nga Irani ishin një gabim varri, quajtej. Në këtë sens, çfarë do të presim në vijim? Në fakt, Netanyahu betua për hakmarrje, por në këtë moment është presioni i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, e cila i kërkon Izraelit të mos reagojë menjëherë, të mos ketë një plan për të sulmuar Iranin menjëherë dhe të fokusohet për sa i përket spasrimeve në zonën e frontit të luftës, pra në zonën e Libanit të Jugut. Nuk di mende si do reagoj, megjithëse do të reagoj fuqishëm Izraeli, sepse ka dhe infrastrukturën, ka dhe teknologjinë për ta bërë atë, ndërkohë që për t'u habitur, forcat e Iranit dërguan në drejt territoreve të Izraelit më shumë se 600 raketa, nga të cilat vetëm 180 mundën të hyrin në hapësirën ajrore të Izraelit, të tjerat u rrëzuan që mbi Siri, që mbi Jordani, kështu që tregon që Izraeli është më i fuqishëm, më i organizuar dhe natyrisht e kontrollon më mirë territorin. Dhe të gjitha raketat që u rrëzuan me përjashtim të njerëz që u rrëzuan mbi një shkollë, gjitha të tjera nuk e gjetën objektivin e tyre real për të cilin ishin shënjestruar, për shembull disa baza ushtarake në zonën e Tel Avivit, apo vetë qendra e Tel Avivit nuk u gjend pra shënjesa, tregon që sistemet raketore të Izraelit janë më të mira, më të funksionueshme dhe me gjasa e mundën ta devijojnë sulmin dhe ta shmangin një tragjedi të mundshme, sepse e keni parasysh se çfarë mund të ndodhen me një raketë balistike të një tonazhi 4-5 ton, të binte në një qendër qyteti, se çfarë do të ndodhte. Gjithsesi ka
vetëm një viktim nga sulmi që ndodhi dje, ishte një palestinez në zonën e Izraelit të jugut, aty kur motori i raketës rambi trupin e tij dhe e vdiq në vend. Kështu që në përgjithatë përmas sulmi dhe rezultati në terren ka qenë shumë i dobët për Iranin, ndaj edhe me sa duket Izraeli tani më gjen forze kurajo për t'u akmarrë, sepse pikërisht mendojnë strategët e ushtrisë izraeliane se kanë mundësinë dhe përsinë teknologjike për t'i bërë dëm Iranit më të mëdha, shumë më të mëdha se sa Irani i krijoi Izraelit. Dhe duhet të theksojmë dhe tjetër gjoj që çdo sulm, çdo raketë që vjen nga Irani do 18 minuta të mbrinë në Izrael. Kështu që kanë kohë edhe banorë dhe ushtria të përgatitet për ta rrëzuar atë, kështu që nuk është një frikë e madhe nga Irani, sesa frika e përhapjes në zonën e Libanit të Jugut apo përballje trup më trup që ka ushtria mes ushtrisë pra dhe Hezbollahut. Dëgo, dhe i pyetjet fundit, Artur, a ndihet aromë lufte në qytetin ku je dhe në gjithë Izraelin, apo ka një trajt të normalitetit dhe një akmarrje e mundshme e Izraelit do të cilë një përshkallëzim të madh? Populli këtu është 95% pro luftës. E kërkojnë luftën, duan që ta mbyllin sa më shpejt çështjen e Libanit të Jugut dhe pjesës veriore, pikërisht sepse sipas asaj që këtu është vënë në terren Xhoj, sepse ka nikur me qindra, me mijëra banor, ka nikur nga zona e Libanit, nga zona e Izraelit të Veriut, kanë lënë banesat e tyre dhe është normale që të kërkojnë akmarrje dhe të spasojë sa më shpejt situata. Por nga ana tjetër, aroma e luftës në aspektin që ne njohim apo që pam në Ukrainë, për shembull në konfliktin e Ukrainës, nuk është. Njerëzit vazhdojnë normalisht punën e tyre, shikon ku do vetëm ushtar, njerëz të armatosur dhe forca të rregullta të ushtrisë, të cilat janë të mobilizuara dhe të stacionuara në kazerna dhe në pikat të rëndësishme, në pikat strategjike të vendit. E qartë, Artur, shumë faleminderit dhe qëndroj sigurt. Larry, we were with an Albanian colleague who is covering the events in Jaffa. He was speaking about the panic that exists in different parts of Israel. And yes. Now it's about what will Israel will do, and there are precautions given from the United States. They are asking to set back, to wait and look for the opportunities in the future. Larry, patëm një komunikim me kolegun Artur Bibe, I them kolegu tjetër gazetar, ai foli se pikpyetja e madhe e momentit është se çfarë do të bëjë Izraeli nga këtë tutje dhe ka një thirrje nga Shtetet e Bashkuara për të pritur dhe për të shqyrtuar mundësitë në vijim. So Larry, what will happen in this regard? Well, I think one of the problems is people seem to have forgotten that we have still some 100 hostages being held in Gaza almost for 1 year now. What will happen with them? What is their fate? Nasrallah is gone. Sinwar, we don't know what's happened to the leader of Hamas. We presume that he may be dead as well. We cannot forget these hostages. I think this is going to figure in Israel's calculations. As far as Iran is concerned, we also have elections in the United States about 1 month away from now. Last night, the two vice presidential candidates, J.D. Vance and Tim Walz, held a debate. And the first question was asked, how should the United States respond to this crisis in the Middle East? Both candidates said they fully support Israel. Okay, Larry thought që ka patur edhe një debat prezidencial, zëvendës prezidencial mbrëm mes kandidatëve republikan edhe demokratët, të dy këta përvaqësues janë shprehur në mbrojtjet e Izraelit, ndërkohë Larry në nisje të fjalisë përmendi edhe mbi 100 pengje që qëndrojnë ende të mbajtur nga Hamasi prej më shumë se një viti. Larry, you were skeptical about the peace process, but is it the only way to move forward? Because we may be dragged into a position where no one from the parts will ever live a peaceful life if there is not some way of understanding a continued way of moving forward. Larry, megjithatë ti ishe skeptik për gjetjen e një platforme paqe, por ajo mund të jetë rruga e vetme në mënyrë që dyja palët të jetojnë një jetë të qetë. So in this regard, what can happen, Larry?
I have always said that I believe the two states for two people is the only long-term solution. I fully support a state for the Palestinian people, but at the moment, there doesn't seem to be anybody for Israel to talk to. And I don't believe that anything will happen until the elections in the United States. Neither candidate wants to have, certainly President Biden does not want to get involved with the U.S. in another Middle East war before the elections. So I think that's a big factor here. But as far as the long term, Israel has to have peace. Israel cannot continue to live this way. Neither can our Palestinian neighbors. So yes, I think a two-state solution is the only way to go for both people. But at the moment, Israel has every right to defend itself, and that's exactly what it's going to do. Okej, dhe përgjigje e Lerit është kjo, unë jam në favor, thot ai, të zgjedhjes dy shtetërore, pra nga një shtet për çdo popullsi, qoftë për izraelit dhe ashtu dhe për palestinezët. Leri thot gjithashtu se pavarësisht dëshirës e Izraelit për ta bërë këtë, nuk ka fqenjë, po themi, të aftë ose po themi të predispozuar për të shtyrë drejt një marrëveshje e paqe. Dhe gjithashtu nga administrata Biden, thot Leri, nuk ka një vullnet për të përfshirë në një luftë paktën deri në zgjedhje, kështu që do duhet shihet më pas. Megjithatë, Leri pranon se pa një marrëveshje nuk do të ketë asnjëherë qetësi. Megjithatë, thot Leri, deri në momentin që të arrihet kjo marrëveshje, Izraeli ka të drejtën të vendmbrohet dhe këtë do të bëjë deri në fund. Larry, thank you for this interview, and I hope you and your people, as well as the Palestinians who have nothing to do with war, are safe. Larry, faleminderit për intervistën. Okej, mirupafshim. Shpresoj që izraelitët dhe palestinezët, sapo i thash, të jenë të sigurt për aq kohë sa nuk kanë asnjë lidhje me konfliktin. Faleminderit, Larry. Mirëmiq, do të ecim më tej, do të shkojmë në publicitet, kthehemi vetëm pas pak.